Kryeshkryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha, i cili sot zhvillon një takim me banorët të zonës së Pukës dhe Fusharzit, do ta ndjekim live në këto momente. Jo, tu jo po na jeni këtë hatë mund ta fshosh edhe tut, se ka vendon tun. Ne ngjemi me ngjemi për bot. A ne shin edhe këtu në vitin me lidhje. Pensioni. Hello you. Hello you. Mirë se u gjetë, faleminderit shumë. Përshëndetje të gjithëve. Mirë se keni ardhur. Jemi në Pukë. I përshëndes gjithë banorët këtu të Pukës që na kanë mirëpritur me këtë pritje entuziaste, për gjithashtu edhe ju teleshikues edhe gjithë ata që na ndjekin. Turi i takimeve Shqipëria në rrezik bion këtu me këta banorë që e ndjejnë braktisjen e Pukës, Fusharcit, gjithë veriut, më shumë se kur. Shumë premtime që janë dhënë dhe nuk janë bajtur. Puka është e boshatisur, sheshet janë boshatisura. Për gjitha këto do diskutojmë sot, të gjitha mendimet tuaja, shqetësimet tuaja, sugjerimet tuaja, çfarë ju dëshironi që të diskutoni dhe të pyesni doktor Berishën. Unë kam kënaqësinë që ta fillojmë këtë takim me fjalën e kryetarit të Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Së pari u përshtes përzemërsisht, u falënderoj me shumë mirënjohje për çdo mbështetje që i keni dhënë Partisë Demokratike për ulë me nderim të madh para kontributit tuaj në tërë historinë tonë, para shpirtit tuaj punëtor dhe jam sot këtu për të diskutuar së bashku mbi problematikat e mëdha me të cilat përballet Puka dhe Shqipëria. Për çdo shqiptar ose çdo shqiptare dhe shqiptar ndjen një dhimbje, një thellje në shpirt kur shef se si po braktiset ky vend, ndërkohë që në rast se analizojmë pasuritë e jashtëzakonshme që ka, këtu mund të begatohen me shpejtësi shumë herë më tepër se sa banorët e këtij vendi. Shqipërinë sot e ka vu për para, shqiptarët sot i ka vu për para, para s'gjitha është varfria. Varfri krejtësisht e pameritur. Varfri që në ndonjë aspekt dhe rast të veçantë kapë edhe tregimet e migjenit. Varfri e cila shkaktohet para së gjithash dhe mbi të gjitha nga vjedhja e madhe që u bëhet qytetarëve shqiptar nga qeveria. Unë u them ju vetëm dy fakte. Nga viti 2013, gjerë në vitin 2022,
janë marë borx 500 miliard lek. Borx të cilin e paguën çdo shqiptar, se qeveria nuk krijon, nuk prodhon asnjë qindar. Pra janë marë borx 500 miliard. Janë krijuar të ardhura 400 miliard. Pra 900 miliard lek. Çfarë ka ndodhur me to? Ju garantoj që me 900 miliard lek sot çdo shqiptar duhet të mirëte të paktën 3 herë më shumë se sa në vitin 2013. Dhe të pronte shumë për investime. Po ku jemi sot dhe pse varfria i ka vu për para shqiptarët? I ka vu për para shqiptarët sepse sot rroga mesatare e qytetarëve shqiptarë dhe pensioni mesatar i pensionistëve shqiptar janë të paktën 20-30% më të ulta se sa në vitin 2013. Në vitin 2013 rroga mesatare dhe pensioni në këtë vend ishin më të lartat në rajon, më të larta se në Serbi, Maqedoni, Bullgari, Rumani, Malzi dhe Bosnje. Dhe kjo ishte një arritje e madhe për ne, sepse nga njerëzit e tretë më të varfër në botë që ishim në 92-shin, ja dolem t'i lam mrapa shumë e shumë kombe, por të lam mrapa dhe kombe tjera të cilat kishin patur më parë rroga më të lartë se ne. Sot ku jemi ne? Sot ne kemi rrogat më të ulta në rajon. Kemi rroga 20-30% më të ulta se në Kosovë. S'po krahasoj pastaj me tjera se shkojnë. Malizi e ka pothuajse dy fishin ton. Maqedonia përsëri 30-40% më të lartë e kështu me radhë. Pse ndodh kjo? Pse ndodh kjo në një kohë kur ky shtet ka qarkulluar, ka grumulluar borx dhe prodhim 900 miliard lek. Kjo ndodh vetëm e vetëm sa ato vidhen. Në çmënyrë, do thoni ju, sepse çdo punë publike, çdo punë publike, këtu kushton 5 deri në 8, ndonjëherë edhe 10 herë më shumë se çka ka koston. Punë publike, ju e dini, kudo, ka një manual për çmimet e çdo materiali, të fuqisë punëtore, të energjisë dhe të çdo gjëje. Për të ndërtuar 1 kilometër rrugë në fush në Europë, autostradë, shpenzohen maksimumi 3 milion. Për 1 kilometër autostradë në fush në Shqipëri, si që ishte autostrada që u Baldre Lezhë, u prokuruan me 22 milion euro. Për të ndërtuar një shkollë në Gjermani, në Francë dhe kudo, ka një kosto prej, që se shkollet projekte standarte, ka një kosto 620-680 mijë euro, në Shqipëri kjo kosto e shkon edhe 5 milion euro. 3 milion, 4 milion, pse? Sepse vjedhin, vjedhin dhe vetë vjedhin.
po marim rasat e gurit në cilat janë shtruar sheshet. A e dini ju që ato kanë kushtuar sheshet, sheshet e qyteteve dhe qytezave, kanë kushtuar mbi 1 miliard euro. Kanë fol me specialist të gurit dhe dërtimit. Nuk mund të shkonin kur, më thonë, me shumë se 160-180 milion. Prandaj ne nuk na rritën rrogat. Prandaj ne çmimet rritën dhe ne mbetemi aty ku jemi. Ky e ban kjo qeveri e përdor varfrin si mjet për të nënshtruar njerëzit. Pasurit prallore që ka, nuk shndrohen në të mira për qytetarët. Ju jeni rrethin me kontributin më të madh në energjinë në Shqipëri. Ju keni rrjetin elektrik më të dobët në Shqipëri. Ju sprofitoni 100 darg nga energjia që prodhohet nga ky rreth. Ju keni pyet më masive. Çfarë kujdesi ka për këto pyet, që janë një pasuri prallore dhe janë një pasuri e cila trashgohet nga të gjitha pasurit që trashgohen, janë në të vyrat. Ato japin zhvillim të qëndrueshëm që i thuhet sot. Asnjë interes për kundrazi, një moratorium fiktiv dhe pastaj sopate e partisë e firmave të partisë bën kredit. Pasuritë natyrore të vendit, jo që nuk shndrohen në vlera dhe mirësi për qytetarët, por shndrohen një lloj si vendet koloniale në një mallkim. Minjerat e Munels helmojnë fanin. Çfarë përfitohet? Pasuritë e mëdha shfrytëzohen me klientel. Qeveria hoqi rentën. Renta është një taks që u vendosë i pasurive për t'u dhënë komunitetit. Në mënyrë që komuniteti të investonte në nevojat e tij, e hoqi Edi Rama. Po pse hoqi? E hoqi sepse i quen valigje me siguri me para ata që i shfrytëzojnë. Ju keni dëgjuar për aferat e mëdha e djegësave. 420 milion i ka firmos vetë dhe thot para komisionit, unë thot më vinë dosjet fap dhe unë firmos pam. Po kryeministri s'mund firmos kur ashtu. Edhe unë vjell fap, mirë thoshte. Po si më... Dhe çfarë ka bërë? Ka firmos kontrat në kundërshtim flagrant me ligjin. Me procedurë të mbyllur. Tani, merë në analizoni ju, vetëm të qeshtje, janë dhanë mbi 100 milion euro, nuk janë ndërtu asë kërkun, djekësi i Firit dhe i Tiranës, djekësi i Elbasanit, që është ndërtu me 12 milion euro, është jashtë përdorimit. Me gjithate, i ka shpallë në kërkim dhe në arrest. Firma merr nga buxheti i shtetit 10 milion euro, sepse firma është e Edi Ramës, është e ministrave.
keni në gjuaj unë një herë që firme ndoj biznismenit të shpalur në kërkim të vazhdoj funksionimin kur asë Shqipëri asë në botë. Po kur firma është e lidhur me qeverinë, për te nuk ka ligje. Pra, çmimet janë bërë një mekanizëm tjetër për të vjedhë qytetarët. Buka në Shqipëri u rrit më shumë se në çdo vend tjetër. Ishte statistike e fundit. Por shqiptarët, për fatin e tyre, janë populli që konsumon bukë më shumë se çdo kom tjetër në Europë. E them këte, ja u vret xhepin, duhet them. Nafta në Malë të Zi kushton 800-900 lekë më lirë se në Shqipëri. Malë i Zi nuk nxjerr asnjë litër nafte, nxjerrim 1 milion tonë në vit. Po pse? Ka caktuar bordet të cilat caktojnë çmimin siç u thot Rama. Duke rrit çmimin, ai rrit shumën që paguhet si taks për litër. Dhe arriti të gumulloj 400 milion vetëm nga kjo. Ku i çoj, thoni ju? 50 milion për qytetarët. Në një kohë kur Kosova me çmime 30% më të ulta caktoi 150 milion për qytetarët. I dha çdo pensionisti për këtë rritje çmimesh 100 euro, çdo studenti 100 euro, çdo punëtori, punojësi ndërmarrjet publike 100 euro. Kurse këtu jo. Pensionisti 10% me radhë. Ka një injorim total të njerëzve, të qytetarëve. Në qoftë se ju e ndigjuat pardje në konferencë shtypi, fliste për djegësit e Tiranës, të manjë përgjësia ata tha që se ka ndërtuar, dhe vazhdon të drejtësia. Mirë po, të shtrojmë bashkë një pyetje. Kush i caktoi? Kush e kryeson KLP-n për prokurorin? E kryeson kunati i ministres. Kështu me radhë, ata i kanë të gjitha këto institucione, po gjërësot nuk ka gjykatës dhe prokuror që të ketë dhanë, që të ketë marë, që të najtë cilit jetë marë një masë, sepse nuk ka bërë një jetim. Asë njëri, këtë talët me qytetarë, mendonë se mund t'i gënjej në këtë mënyrë. Koha është, t'i themi, bolë vodhe, ikë dhe shko para drejtësisë. Përndryshe, ky dhe suite e ti do vazhdojnë të vjedhin, të varfrojnë të popull çdo muaj më shumë. Në fakt në thelb, kjo që ndodh me ne, që largohemi dhe bota çuditet me këtë largim ton masiv, në vetë thelb me vetë ka qëndrim në ti ndaj votës lirë. Se ky nuk len shqiptarë të votojnë të lirë. Tu bëj një pyetje, a erdhi ky me bë fushat në puk në zgjedhjet e 21-shit? Jo, më jo, s'mori mundimin fare. Sepse çoi para me ble vota, banda dhe asgjë tjetër. Vetë pse do vinte? Pse ti respektonte? Jo. Çfarë koncepti ka ky për veriun? Do t'u them unë ju. Një miki imi, i cili ka muhabet me te, i thot, po mirë thot, si ka mundësi, thot, që ti merë filanin që është akuzuar për vrasje, merë filanin që është akuzuar për përdhunim, dhe i fut në parlament dhe këto e këto me radhë. Thot, si o prisë, cila është përgjigja? Përgjigja është,
raciste. I thotë, ata ashtu janë mësuar, thotë, për Veriu. Ata ashtu janë mësuar, ashtu qeverisë. Një trillim racist funde krye. E dyta, i thotë, ata më sjellin vota mua. Nuk më sjell ti vota. Pra, ky është qëndrimi i tij. Dhe duke rëmby votën me patronazhist, se kam këtu telefonin, të tregoja një mesazh. Para se të vi këtu, një i njohur nga Puka më bën një mesazh dhe më thot të kërkoj shumë ndjes, thot, se nuk vi dot për shkak të patronazhistit, se më pa ditë. Po, aty e kam në telefon. Tupër. Pra, ai ka vendos një sistem i cili ka qenë në diktaturë. Ka fut në dorë gjitha pushtetet. Gjithë çka zhvillohet sot është një ftesë për ne, për çdo abdetar, për çdo demokrat, për çdo qytetar, të japim duart sa më shpejt këtij pushteti. Tani unë nuk po zgjatem më shumë, po unë dëgjoj ju një herë dhe ju garantoj se sugjerimet, vërejtjet, mendimet do të bëhen pjesë palcore e programit tonë. Faleminderit shumë. Përshëndetje, do kalojmë tek diskutimet tuaja, po do t'ju vi mikrofoni, zonjë. Vetëm prezantoni për para. Vetëm prezantoni për para, faleminderit. Unë jam Zarije Dizdari, mes e biberajve të Baramçurrit, se nanën e kam prej biberajve, Aleksandr Biberën e kam djalë daje, zonë shumë, dhe Sali Berishën e kam daje, se jam mes e t'ile. Dhe në takon me fole para, se jam edhe e vjetër, tonë më falin. Marëm Dizdarin e kanë njoftë tonë, këto njerë që janë këto. Ma vra me 50 orë, e kanë vra socialistët, se ishte demokrat i flotë. Ta shti, zotis Sali Berisha, Puka është vendi më i varfër i Shqipërisë, që nuk ka asë një ardhje prej kërkuj, prej të në horave që janë pushtetëse, tjerë të s'kanë që me ba. Në Puk, gjysa e trivet, ma mërmenja dhe në fusharës, kanë ikë në migrim, për bukën e gojës. Këta që kanë metë këto të shkretit, të në ditë një shef pazarit, në durë në gjepa, presin me hangri i kashat bukë të prindve të kush pensioniste, kush me nëjme ekonomike, që i thotë kam shtu nëjme ekonomike, pas të faqen e zezë, 6% pensionistave, që i kanë një pension te për tullët. Edhe, djemë të rritan ditën pazarit me durë në gjepa, të betohem, janë kashtë urtë, e kashtë sjelëshëm, e kashtë dërushëm, sa që në Puk nuk ke asë një trazim për i tyne, që me dalë me bërti, faktin, me hangër dreshi, me vradi kem. Unë jam lodhën që jam 82 vjeqe, me ba me më dha në rasti e diram si bi plumballi. Unë për vedi. Ka për zëtën. Unë për vedi. Si bi plumballi. Se dele rren, aj, jo vetëm fnit e vete një pa e mesa, e stërmesa, i ka siguru të vjedh shqiptarët. Po pse thot qytetarët e Shqipërisë janë të mbrojtën, janë të pastën, po ku janë të pastën, mërën atë vujtë për bukë? Ai faqezi. Jo duhet, jo kur të marrim pushtetin, zoti Berisha, po pash zotën ma autoriza mu, pa i dha në plumë balit se la. La okay. Andresi, përsa kam metë kal... në jetu... Pa, sa kam me jetu, pa shkaj e ku gjakër kujtë. Faleminderit. E shduk qenin.
Faleminderit. Votën e kemi plumb me. Votën. Pikërisht. Po, po, dakord. Të doja, mirë, mund ta merrni ju zonjë dhe pastaj do të kaloj fjalën. E kanë kërkuar. Mirë se erdhe Sale Briqa. Unë jam një zonjë nga fshati Lejthizbuk. Para 11 vitesh kam pas një fatkeqësi natyrore. Po se zdoli kur një më nalon një fardure. Burri jam demokrat e di gjithë buk puka, se ka qenë demokrat i flokt. Po se se këshyën asë shpërblyn asë njerë. Ma në fund, a i para një mujë gjënës humi jetën nga mërzit, se s'na dhaf. Asë partia demokratike kur ke Lulzim Bosha, asë kjo parti që ke këto. Banesat sociale u bon për fatkesina, për që sësajnës, të i dhanë kushke me rruga. Ka të dëllim të uke, kam që të në stadium. Të lujtë top të uke, një ashtë të tonë, asë i 5 leksh nuk ma dhanë. Asë nuk më shërën për shpi, asë për sen, 6 fmi kam. Tonë kanë më rrugë të kurvetit, mi ikë për këti veni. Po sa dëna me bona pjesë të herë, mi ishtë në 30.000 lek kam jetu, të është 11 vite me 3 vetë pjesëtarët familjes. 6% thoni kanë rritë pensionit, kam i so, a mi hongër i lasë, a ma hongër bukë. Lekë si apin për tukë, shpisë më kanë nënë, mi banesë më kanë fuqë që t'jenë magazin, lekështin, më bo marë me këshurë, me thonë për zotën tërpë, marë me hi, na me e këpo, jo, unë që jetë të i tesh 11 vite. Pra, burë jem demokrati flokë të honë, që se kanë shpërbly, ma të e përsko, ko ke luli edhe ko ke në këtë tjertë. Isha Allah banë në shime, të shëmëra, pa isha Allah hadrishi e shka në thënë qafën vetë kë, pa i metë ku i mdurë. Për zotën, jo, e shtymja ashtë, isha Allah zotë e shtynë e thënë qafën, se kurse njërës nuk janë zhenja së morë këtu vetë, prej tote që janë tonë punë, nuk më në vimë të, kanë frikë. Jo, falëndërëj. Klumë shenë kamët, isha Allah dhe zoti hetë sa ma mirë të është e mërabë. Falemderit, zonjë. Dëdoja ti kaloja fjallën, zotit Gjergj Sokoli, ka kërkuar, kemi këtu? Pa. Doktor, përshëndes nga zemra, me qenë se jam ish kryetari Partisë Demokratike për një periudhë relativisht gjatë nga fillimi i 92-shit deri në 98-ën, në sajet mbështetjes dhe të investoj me rezultate të jashtëzakonshme, po e theksoj, besoj se pjesa më e madhe e din këtu, me fitore bindëse të komunave dhe të njësive, por edhe bashkive, dhe dihet fare mirë edhe bashkinë e Pukës, që e kanë konsideruar bastion socialistëve, ne në pjesën më të madhe e kemi fituar në saje të punës së palodhshme dhe këtu gjerasin me që bëhet në Pukë, pukjant autokton, pukjant vendas, ti falënderoj nga zemra, sepse ne nuk prisnim nga ish punojësit e komitetit partisë, nga ish punojësit e komitetit ekzekutiv, nga dega mbrëmshme apo korpusi që ka qenë në atë kohë në Pukë, na mbështetnin ne. Por me punë dhe për kushtim të jashtëzakonshëm, ne arritëm të kishim rezultate shumë të mira. Kemi pas komuna si Lufsha Reti, po dhe të tjera, që në vimësi kanë qenë simbol për nga puna, për nga rezultatet, dhe kjo është knaqësi dhe kënaqësi për ne. Por në atë kohë, unë e theksoj, mbështetja e doktor Berishës ka qenë e jashtëzakonshme. Nuk duhet t'i harrojmë rrugë si që është nga fusharzi në fjesht dushaj e lidhje me tropojnë e Kosovën, rruga nërë veçante e i balës që ka qenë makth për atë zonë dhe ju e dini se çfarë vështirësie ka zona e balës, është ba një diçka që e jashtëzakonshme. 2 ore gjysë, me qenë se unë kom qenë që nga viti 72-73 punojës me detyra nga ekonomist dherë dhe drejtor pas 90-ës për motive dhe politike i sharrave të Pukës, 2 ore gjysë, mos me thonë më shumë,
shumë njerëz të pranishëm e kanë bën atë rrugë sot nga fusharë si një balë shkohet për 40 minuta. Dhe kjo është, besoj, u gjithë dhe një firme jashtë zakonshme, donacion Gjerman, dhe është bën një investim ku nuk u vjedhë aty, sepse se morën njerëzit tonë që gjvasin e të bëjnë si që për bëjnë sot. Ate që e thatë shumë bukur, doktor. Në Pukë dhe në fusharës mund të bëshin shumë më përpara investime që mund të shërben në komunitetit, se sa të bësh makjaz me gurë. Dhe po them edhe gjë tjetër, unë si Pukjan e intelektual nga të partë Pukjan, po të them këte, që ajo është edhe burim aksidentër, sepse në gurë, në edim, asfalti ka qenë Pukë dhe s'ke rrugicë në përshpia gjitha që s'janë shtur në kohën kur ne kemi pas pushtetin. Është merit absolutisht e pushtetit Partisë Demokratike. Jo vetëm kaq, komuna Pukë Qelëz, u lidhë komuna Qelëzës, u bë rruga Fshaf Mali, Dushaj, u bë shumë e mirë rruga e Ballës, tjetra ishte, sepse Luf Sharreti kupto që e ka aksi kryesor Shkodër Pukë, pra gjitha, e çfarë u bë më vonë, asi gjë, së shty në i fshat, jënë keqësuar në mënyrë të jashtë zakonshme, dhe situata sot është kuthret qameti. Kur themi që vendi lengon, kur themi që vendi ka gjitha ato që tha doktori, unë po ju them që edhe si përshkak profesionin si ekonomist, Puka është ku e ku më me qamet dhe më me probleme, sepse dy nga burimet kryesore që ka pas Puka, sot jonë zeruar njëna dhe tjetra. Pyet, 33% të rezervave të lëndës drusore zanë rrethi Pukës, pra nishin Shqipëri. Ska asin rreth, edhe si përfaqen të mëdha, dhe dyta, mineralet, bakri që zanë vendin e dytë. Pra të dyja këto resurse, ne mas largimit, dëmëdhën mas 2013 e këshu, kanë degradu në atë mënyrë, pyet janë djegë, pyet nuk mirmahen, dhe ajo që është më skandalozja për mua. Si mund që atë drejtoria e përgjithshme që mbulon sektorin e pyjeve në Shkodër, kur Shkodra djetë që është rrethima, por nuk ka pyje si që ka Puka. E ta kanë andisin specialistë dhe punojësit e pyjeve të kanë andisin në dy bashki me minimumi njerëz. Qa do bëjnë ata për para? Si do mbulojnë zjarët? Qa do bëjnë me mjeljet, me mirëmajtjen e pyjeve, sepse të bëjmë fjalë, se do rikthejmë industrinë si që ka qenë fushar, se e majë menun për 30 vjetë në të nërmorje, me përpunim mobilje, lëndë sharruar, stazhënuar, fabrikë fibre, e gjitha fabrika, nërmorja më modhe lojtë Shqipëri, ajo nuk bënë, s'ka mundësi, sepse pyët janë djegë, janë shkatruar. Sot, doktor, ekziston mundësia. Puka mund morë vetën dhe besoj se këto janë mendime të mia, edhe si ekonomist, po dhe si domethënë njerëz që kam jo marr shumë, s'kam lënë për shkak edhe të punës në Sharra, po dhe si kryetari i Partisë Demokratike i pjesë e madhe, biles kam kënaqësi që i kam takuar pa kalu fshat në fshat e diskutuar me njerëzit që dy janë aspekte që mendoj se duhet pa pushteti i jonë të ardhmen, që unë shpresoj se me mobilizim gjithë njerëzve dhe duke i thirrë edhe mendës, duke i thirë menjes, duhet të shovim nërë të veçon, sepse janë dëmtuar pyet e larta, ahu pisha e tira, por pyet e ulta për shkak të largimit, emigrimit njerëzve në Tiranë, në Durrës, në Shkodrë, gjithë, pyet e ulta duke pas dhe rranë minimum numër baktive, ki kanë gjallëru. Tani, me subvencione, me nima, ekziston mundësia që këta njerëz të subvencionohen dhe të shtohen. Është një aspekt shumë i rëndësishëm, sepse... Vetëm pak më shpejt. Dhe... Se do klasin edhe të tjerë. Dhe e dyta, edhe qytetet Pukë Fushars, duke u dhënë për parësi, kam edhe një kërkesë për gjithë dashamirët e miqtë e shokët e mi që kemi punuar
me shumë shumë vite bashkë. Unë sot jam pensionist, që ta dini, dhe nuk kam asë një interes, asë Tiron, asë këtu në Puk për pushtet. Unë këtë e i them sepse kushëm ka njoft e din që kam kontribut dhe këtës nuk mund të mahojt njërë më kategorike, po edhe në Tiron, aty ku unë banoj, kam dhe asë një moment, po e deklaroj këtu, kush do shim njef për shput dhe asë do shputëm sa të kem jetë nga Partia Demokratike. Faleminderit shumë. Që që të uroj gjithë mirat ne dhe i thirrje tjetër, më falë, dhe i thirrje tjetër. Janë, më falni, unë e kam... Jo, dakord, edhe i thirrje. Se ka dhe të tjerë që duan të flasin, koha është e limituar, na kuptoni, faleminderit shumë. Faleminderit për sugjerimet tuaja. Kush dëshiron tjetër ta marr mikrofonin? Zotria. Në rrugë shyti. Banorët në fshatin Gojë Animal, veterinar, dy për mund të 87, me Isof Qelen, në një grup. Edhe ka 91 që janë fëtë Partitë Demokratike, kam qenë kryetar seksionit, sekretar grupë seksionit të gjeqenit, një fshat që ka inteligencë shumë të lartë, Gojë Animal, që për rrethin e Pukës e Snish, ose të Pukë edhe në Shqipëri, me doktor, inxhinier, mësus, agronom, edhe shof, unë jam pa punë, ka 20 vjetë, por në mënyrë private. Shof një fatëri absolute, jo relative, absolute. Pse? Në rrinja është larguar komplet nga fshati, ka ngjëri pleç, ka një rame trastike të një mbëlletërisë. Dhe ne përkonsumojmë, unë flasë në mjekë, se kam arrodhe infirmerinë në lartë, Thepes, po e konsumohme mish të cilësisht ma të dobet në Shqipëri. Mish që vjen nga Grecia, vjen nga Brazili, vjen nga Irlanda. Mish që është para 30 vjetësh, në parafin. Kjo është një smuni që e përkë Shqiptarin me hipertension, me diabet, me gjitha gjarat. Tjetër, konsumi bukës, dyruri që vjen Shqipëri, sepse ka marur të mesme në agronomi, vjen Shqipëri, vjen dyruri përdo para 30 vjetësh. I rrezatu me fosoksin që ka është që në një mënyrë për diabetin, që ka rrezën shumë rrëshëm. Tjetër, ka blektoria ka rrë masën drastike, ka rrë numërin blektorisë, unë sot më lëj, punoj në gjegjen, në aty, nga 5.000 kërërë që ka pas në vitën 95, sot ka 1.000 kërërë, në 10 shatra. Kam kryuar 10 tufa blektorijet me fondacionet, me fondin e zhvillimit shqiptar, me Hejferin, Përnemen, Hejferin Internacional Albania, një kompleks dherë në Gojan, me unë, ministrativën time, dhe të gjitha vaksinat, në i bjen nga Evropa, Komunitetit Europian, po vinë vaksinat pas akta. Një shoku imi në ngusht, që e kam tu, Abdila Rifi, në respektoj e përshnes, është personi ma pozitiv që ka rëthi Pukës, dhe merë vaksina e ilaqe, dhe me jepë mu me listë. Se shka fërmeri, që të bagui. Pra, është një varfëri absolute. Dhe unë kam tëre femi, dy të gjemë dhe një vajzë, djallëja kam Tiranë, përën me një kompani italiane, kam arru matematikë, informatikë, edhe nuk se shtu dhe një vajzëa, edhe duhet që të gjithë që shemi këto, të votojmë mështë rrëna me lekë, sepse e në shpërta lekë. Unë kam një 13 herë, 13 herë kam një kujtarë komisionit Gjoti Berisha. Në gojë e malë 13 herë kujtarë komisionit që të zotimit. Kam qenë djerën 2005 kujtarë dhe sekretarë i grupë seksionit gjeqen. Pra, do më thënë, zona vërëfër që është ati, më mjera monellës, e ka në të ambitin kërit, sepse aty kanë fluët kompanit duke bërë biznes qeveritarë. Pra, falemderit për mirardhen. Falemderit. Dhe për shnetje. Falemderit për diskutimin tuaj. Pa. Te ato zonja të atje do doja. Këtu të zonja, këtu. Unë që me i di ju seni, të jërë zotit dhe të shnet, doktor Berisha, isha dhe dë nëzirish mendimin ton nga kjo situatë që ka rreth i Pukës. Unë po flasë për vetën time, po dhe për komunitetin, më në flasë. Jam një në të përsukutumet në drejtorinë e shëndëbimit publik. Në më thonë jam heq nga puna, pas 37 ditëve punë, pa asë një loj shkaku, vetëm që jam hejtia dhe du t'i largohëm nga puna.
kam një, do më thonë, plus për ekonomik të ju e jeni doktor Berisha, me, do më thonë që unë kam morë, kam si infirmire, me licendës dhe nuk më pranojnë punë, dhe i kam dalë dhe kryeministit për para Zotit Edi Rama, një nërë ato, dhe më thajë që çdo profesionist do kthehet në punë. Faktikisht, kryetari bashkisë është shumë më i fortë se sa Edi Rama, i tha i pirë urdhër ti. Dhe po kështu dhe Astrid Besi 12 muaj kam nëjtë poshtë e lartë dhe më tha i ke shkondrish marrëdhëniet. Unë si që marrëdhëniet do të rregulloj, më thonë unë edhe historikisht nuk jam, do më thonë as kam qenë fukse e shoqës as e familjes si shënë bëhë këto. Së po e themi spiune as i kanë vuje e më në matë buku këto. Mirë po, problemi është po, problemi është që jo vetëm unë, do më thonë po asni nga profesionistat nuk u kthyen punë, si dhe i bono dhe dhjetët për një përkraje sociale që të ashtë në vjen turp të athen për 17.000 lek, po dhe ato i grisi dhe më thanë sa tjemur, thanë nuk e merë. Edhe pasi unë i takova ato, më thanë që dhe në 2007 që do jemi unë këto, nuk do kesh mundësi, bile me hymë punë. Dhe e them këte dhe për vetë dhe për gjithë komunitetin që të vem gishtin kokës dhe dim për këtë votojmë, dim që atë bajmë sepse për sa do lek që të shiten, sa unë se jam shit, asë njerë një tëntimi, jam demokrati që 92-shin, që së është mirë me thanë që ka viti që në pukë s'ka, Parti Demokratike, dhe që isha Allah, me rikëthimin tani me rikëthy dhe kemi një besim të papam, Zoti Berisha, dhe kam një besim, jo për vetën time që ne alugum dhe këtu, po shëtë dhe vetë një mosh vetëm të tretë, dhe kjo është fatkeqësi efektivisht, po Zoti inshallah me ty dhe me ne, do më thanë, sepse, si i tha jo, e vrau Zoti, nuk e vret Zoti as kënd, po është dhënë shtymin ne, dhe, po ju lem rrëdhë gjithë dhe, Zoti trujt o Zotë, Zoti dhaftë shumë forcë, dhe për pukën me ndoni Zoti Berisha, sepse është një popull shumë i kulturum, është 80% demokratë, por ajo fjala e bukur që theti, këtë punë kemi pas gjithë sot dhe 5 vjet, jo nga atë që kam thirrur, domethënë për hir të spionave, po u them më hap, se kshu e kanë këto se e kanë emër të bukur. E dhe nuk kanë mujt marr, domethënë populli i Pukës është fatkeqësi më përdorën këtë mënyrë. Ju lut Zoti, Zoti Berisha. Faleminderit zonj. Ju lut Zoti. Te zotria këtu. Vetëm ju lutem prezantohuni. Shohëm Ded Frani, jam nga Berisha Pukës. Unë ja ka lejë kësa i zonjës, si tha, akëm daj Zotin Sali, se unë akëm vla. Jena deska i të dy, po ky ka dalë, ka bohe pukë, unë këm lajë atë, këm shtëm nuk ishtë atë tu. E vaja, për. I nderuar Zoti Sali Berisha, kryetari i Partisë Vërtet Demokratike të Shqipërisë. Arkitekt i lirisë e demokracisë të popullit shqiptar në Shqipëri dhe në Troje shqiptare ku të sinon. E mora vesh lajmin se do të vinë Sali Berisha në Pukë. E mora një shkop, se jam i moshuar, unë jam 75 vjeç. E mora një shkop se në fshatrin tem as tonket nuk lëvizin, e dola në bjesh e kam ardhë. E kam lutë Zotin shumë herë si mos të vdes, pa e pa Sali Berishën, pa e dhonë dorën, pa shenë afrë ti. Edhe jam betuar si kur t'jap dorën, të i ditë si apë për kuj, të kuj shien e kam sinqeresht, në bëgjës shpirë dhe më të folë, të kuj shien e një vlau, e një borë shteti, si luftën për liri, për kom, e për demokraci. Kam pasë shumë fjallë me thonë, po me që shumë folën e, s'kam sëpër për se iki, ardhja ju në Pukë,
ka një rëndësi të veçantë, zoti kryetar i Partisë Demokratike. Puka është një rreth heroik, është i lavdishëm, por ka dy legislatura si s'kena deputet. Ne nuk në përfasën kërkush. Për ne nuk kanë kohet kërkush. Kur dahet kulasi, të thonë atje, edhe qësh dahet, ne nuk në që kushise. Pra ndaj, kena shumë shpres të këti, të këfitorja jote, pamvërsisht vështërsive që të kryojnë armiste e demokrasisë, por më nimin e Zotit, e me Zotësin tane, shpresojnë të dalim dikon. Desha me thonë, se nuk do me rështu fjallë të kësijave, nuk e kam për natyre. Por jetë atë janë shbua shumë e bezdishme. Rinia ka nikë, bujësia ka ra për tokë, blekëtëria është faros, shkollat janë mëllë. Dhe me thonë, vendi po boshatiset. Kjo mund t'jene dhe politike shqeveritarëve që të shqeverisin lirishtë, kur sulmojnë ty e rinin, inteligencen, që të bojnë qatë do në lirisht, se mas te e zërë se ja u bojnë kur fjallin dy shkëtime. Në kohën ja dy qëllë, nuk posë gjatë, më falni. Në kohën tane, kena jetu e shumë ma mirë, ka pas rogat më të mëlaha, ka pas pare, ka pas fitime. Ti i ke vlau jam të arse, unë kom dhejtën me thënë vla. Ti i ke e në lakesh. Në lënë duhet pa besa. Në lënë duhet pa besa. Edhe... Në lënë duhet pa besa. Nuk e menuëm këtë gjëmë, po ja kjo ndodhi. Unë nuk po zëtëm, se kam shumë me folë. Kam sheftë, kam dhe s'njëhem kërë herë. Por unë të rëj shnet, të rëj jetë të gjatë, që është ditën si të kam parë të angazhumë në politikë, jam simpatizu si jetë. Kudo si tjetëj për zxalli, sa tjetëj të takën të në zoti, jam me ty, jam për ty, për veti, unë, familja, e kushtën në gjojnë mua. Falemderit, dhe me që e shprejë të dëshirën, mund pja jetë me dorën, zotit Berisha. Faleminderit për këtë diskutim emocionues. Prit. Vetëm një gjë harrove më thënë. Një det harrove, thua është një gjë. Po u myt në dri, kërkoje për pjetë. Kalem të sutria këtu. Doktor Berisha, tërë mirë se ardhin. Më radhë parë. Jam 70 vjeç për në Suli. Dëm gjeshën puk. Unë kam edhe ca kërkesa, po kam edhe ca vritje. Si demokrat i orëve të para. Vritje që kam përtoj, që të në orëte e para, më ke vun hjena afer veti, se si ke njëfë se ku hjenë. E ne jenë mënu me të vun lëkurën e i rishit për jestek. Nja, e dita, kem qëta pare, si janë paguë për me të banke shtaj, këtë pukën e moj, me bukë për 30 ditë. Di, shkryja te. Anto. Tjetër, që deshta me thënë. Veni ma fukara se ka Shqipnia, si kje pukën nuk kje. Nda shtu i 34. Unë kam qenë specialist të punun në krysëndis në gjologi me 1500. Me arin si del aqe, kanë arë turqit e punu, ja e kanë marë parin, e s'mos një marë në pukion të e këtungës.
edhe vazhdonet merë qështu, dhe të bëhet kjo lojluje. To marë, logorit një bon fabrika në Bulgari për mos me di se qanë zerë, qarë materiali delate, e ka shku për Turqi. Na me ka kimi Turkun, po jo mi dhanë bukën, a i Balkanet 500 vjetë këna. Ta shi shala të je merë, se unë votoj s'kam, e pres durën se votoj për qëtër kanë. Durën e lëshim duke. Dhe zvotej sakë, e s'kam votu asë i herë. Pra 7 gjelë më kam hadre, e shanja se kam gëshpaja. 7 gjelë më kam, s'kam, vajzat i kam, 7 solësat e huja i kanë gjelë. Unë i kam, më kanë lënë rrëtën me zhiplak. A, ashto. Të rujë një ditë rejpula. Vjenë po una si, po e more. Amanet i zotit ven afer veti, shata si bëjnë demokracinë, shata si nimojnë poplin, shata si zvjedhin, po jo si a i shoku, si që mos i beso sa ti u gjalla ti presidentit, se herën e por i ka thënë shushja, të ja ke dhënë pushtetin e Tiranës. Pra, e shushja i ka thënë, ma sheshtë, që shtu anë shoku, zoti Sali. Dekër. E shushja, bashkë e shushja, doktor, i ka thënë e shushja, të je me shnavë zemën, na shnavë një zemën e nene, tanë, fukarajve këto. Na shnavë një zemën. A. Faleminderit. Ka thënë ngryja hujshja të në parlament, tëj, ka thënë. Unë kam respekt, unë jam socialiste, po kam respekt për ta se më ka shtë në shbobin, se më ka shtë bobë pra qënë në zemër. Ajo, ma jo harrojem dërëshë. Pra, unë jam të të kërkuë, jam të të kërkuë me kam gullje. O zëtë, fitosh, e në animosh, e në shesh më kam tanë të fukaraj, se mos kujto se ka 10.000 lekë në gjep. Më, anë i pasu na, i ha për se në shushmimet, për ka i shtëleshit kripen s'ka burse e mersit. Ok. Jam do të tregu drejt. Ashtu. Shishir zotit, unë jam me fjallë të eqe saj lukje, se lukje, unë jam 70 vjeç, për ne jo i ka të vjetë. Pra, shetë e bjene zotit, unë jam me fjallë të saj. A bo me marrë mishku të tanë, atë e me marrë me e pushkatu të opo të njështit. Ashtu. Si që ta, zotit Berisha... Nëjë doktor, edhe i lafë s'kam tjetër. S'kam asë i gjonë tjetër. Ne i lafë e kam. Votën e kemi plumë. Kriministër në botë, nuk ka vesh ka qenë Mandela, si ka bo burg, e ka në mëra pa president. Kurse ki, ka shku, ka vjedh ikonat, ka shku bë burg në Francë, e sot e ke atje. Vlade vetë e ka mërë pri, atje pri Rusijet, e ka rrë e ka vërë këto. Në Shqipni, vla për babe. A, shtu, se ka qenë mërtu babe i vetë me ruse. Me ruse, pa shatë zotën. Faleminderit. Ta dish, jo më shqeshtë, është e vërtetë, në që se sa që shtu, për të më shafë. Pra, merë e kushtë të dëne, Shafuat ato sakë. Falem. Okej, kalem në zotri. Zotri Berisha, mirë se ardhen. Turojmë mirë se ardhen në rrethin e Pukës. Unë qumë në Spreni nga komuna në kohë tane, kur ishe ti, në gjegjen. Jam një aktivist dhe antaj e partizmatike që shënë në vetën. Kam përka iniciativën e partizmatike e shlejimin e popullit nga okupacioni i gazepit të asaj të ati regjimi. Vi, kam një tre pyetje që lidhen me komplet zonën dhe komunën e gjegjeni. Sot njësi vendore e sakatome nga regjimi po të thuise i këti që po flasim dhe po vujmë. Komuna Gjegjen në vitin 2013, kër e latej, ka pas 5.100 banorë. Sot, ekziston njësi vendore dhe ka një aparatur komune përvesh mungon kryetari i zgjedhur. Donë nga ona juj me marrën e pushtetit, partizë matike, që t'i kthehet autonomia zonës 5.100 banorve që ekzistojnë atje. Nuk e kena ku i bërës, se në vitin 1949, rreth i Pukës, kishte 4 njësi. Kishte Pukë fusharës, Gjegjen i balë. Me në coptu në këtë formë, nuk e përnojmë. Në 4 njësive, kanë qenë 4 njësi, 4 komuna, lokalitetet të asaj kohë. Dhe sot në 2022, jena në 2 lokalitete. Vinë nga Gjegjen i Pukës, 40 km me marrë një letër në Pukë. Rrezikot me nohek edhe gjenja civile e Gjegjenit. Kjo është një patrici e madhe po vetëm. Futja në një thes, fusharës, zonën komplet, dhe në firës, e futja në një thes, zonën gomësishe,
deri në Hadroj është projekt i papranueshëm për zonën tonë. Dhe na në bashkëpunim me të nuk do ta pranojmë këtë votim me këtë ndarje administrative. Absolutisht. Populli i Gjezenit nuk ka të drejtë të futet në votime me këtë shkatrim që i kanë bërë. Flas për zonën ku janë Gjezenit. Du që mos harrojmë nga ana jote, ne mos lëm ty më harro. Mos pranojmë me hin vota pa të drejtën e votave të emigrantëve që kemi jashtë shtetit. Se populli shqiptar banon në përvendet e botës. I tretun, i sakatum, i dërmum, që nuk mund ta pranojmë. Mos e harroni sa. Vinë zgjedhjet, po vinë zgjedhjet. Dhe nuk mund të him zgjedhjen pa njerëzit tonë. Para enën e përdet, para enën e përbushit botës, të votojnë edhe ata ku do të jenë. Të shprehen lirshëm, sa problem. Nëse ata dinë sa demokracik këtu t'i japin ka dorë, sa problem. Ata e dinë fitoren e vendit tonë. E dinë vujtën që kanë hek. Unë du të flasë të shi për veti, për një zonë shumë të thjesht. Jam të 500 vjetë në Gjezin, historikisht. Toka që më kalën Kastrazhishe, Kushardhati, deri dhe baba, ka egzistu e emja. Sët me digitalizimin e satelitave të këti pushteti, në del që anë shtet, ora që kam mjëllë për ditë, si thutit, e shqatë bajonë. Vjen shtetim hinar të mas 500 vjetëve. Si vjen shtetje merrate, të ka shqit digital, bëthot thot shtetarën, që mili prapë kam në kufi, s'kam asi problem me kufiartë. Po të kam dul shtetë, sëtë mu. Si t'ja bëjmë tokën shtetën. Këtu, është boni dalavere modhe. Edhe në kohën tonë, kur këtë hejna, që njërzit të pagraft, kanë matë dytër e matje para ditën, mas ditën i kanë fotra kej dhe toka kukë s'kanë ditë mi bëzën të shpuj, se kanë shru shtet. Dhe to gabimi madhë a bo me topografte pa regullt. Një fjallë të fundit, dhe të thamë, Zoti Berisha, unë me 8 janar, unë isa me shku këshpia jeme, në Tiranë, ke Partia Demokratike. A Partia Demokratike, Partia Demokratike i kishte dërzu shqelcat e Tiranës. Edhe më doli ushtria e Tiranës para, na sakatoj, na të mosi, na gazep, se ishe edhe të jate afre me e keqen, edhe hika për i shpisene. A një i që rrëthë shpin e partizmatike, dhe ata që nuk besu në rithemelimin, kanë bërë shumë gabim. Ti vjen gishtin koks, e ta din shumë merë, që unë jam edhe rithemelos, kur mura vërë se hinë e ti, luta zotën shqyqesht të që gjallë, se e pavaz e hardre që shqipnin. Se edhe po t'ishe i vde, kur qoftë largë, ti do të na kishe borgjin, më ushu për i vore dhe me rëgullu që i të ponë. Se na ka drove shumë ma të lullë bashën. Na lullë, i thamë lullë, po s'na është gjën pa po. Nuk ka falje, nuk kina punë me falje na. A e të shkuje ke veni veta që ku ka qenë. Ku të jetë ma mirë. Kam edhe i gjatë funit, që do të thamë, kam 4 kalamaj, 3 kam me shkuat lartë. Një kam funit dhe kam doktor, me zëtësin e vetë, me punë e vetë. A ti mojnë Shqipnia, të thëmë në ati një t'hikin, që i ka mojnë dërim shtashët, ma e për që të shpes. Edhe, falemderit që më latë me fëllë, dhe më një gjotë, edhe ju mirë se erë. Falemderit për diskutimin tuaj, për gjitha pikat që ngritët, po, Simon Mirakaj. Doktor, mirë se erë dhe në puk, si puk janë, takon me të thanë mirë se erë dhe në puk. Unë quhem Simon Mirakaj, me origin nga Iballja. Simon, ma mirë, Simon Palbip Mirakaj, i nipi i Kolbip Mirakës. Puka, kemi një gjunë për stadiume që i thotës, jam krenar që jam shqiptarë. Unë do të shtoja, jam krenar që jam edhe për i puke. Puka është një popull liridash, një popull inteligent, e atë antikomunizm dhe demokracinë sigurisht e ka pagu shtrejt. Antikomunizmin e ka pagu shtrejt me burgë, me vrasë, me internime.
Tashtë jemi në kohënat moderne, liria tjetëri duhet respektu, bindjet e tjetëri duhet respektu. Puka është një vend që, të them të drejtën, sa për hynë në zonën e Pukës, fillojnë emocionet, se për pat keq na ka mungu shumë, me gjithë atë e kemi thanë me plot gojnë që jemi prej Puke, kur na kanë pytë. Në nga mungu shumë nga padrejtësia e diktaturës komuniste. Por Zoti është i madhë dhe ja ku jemi zbashku sot. Për fatë keqë, Puka me gjithë natyra dhe Zoti ka falë të pasën e të bugur, është një vend, si që tha edhe nga paraforësit, që ka mytë vashnia. Është me të vërdetet mërshme, pa a ka mundësi për me ullë vashnia, unë thëmë se po. Ka, Zotë i ka dhanë mineralet pasurinë në toksore dhe mbi toksore. Ka mundësina për zhvillimin e turizmit malorë. Mendoj se këtu duhet fokusu. Zhvillimi turizmit malorë. Do të dhanë prioritet, sigurisht që do inkuraju dhe inisiativa lirë e individve. Pra, ka mundësi që t'ullet varfënia. Është një vend malor, një vend blektoral. A nuk ka mundësi që një balla, apo një gjegjan, apo diku tjetër, më ngrejt një punishte, një bagjo, pse duhet vi kosi nga që quat e kosi Erzeni, apo nga Lufra, po blektoria duhet stimulu në Pukë. Ka natyrën për zhvillimin e blektorisë. Pra, Pukë është nga natyra, nga reljefi, është një vend blektoral, jo bujqësor. Këtu rriten frutat në ndryshme, këtu rritet boronica, që është me ato vlerat jashtë zakonshme, po dredhza, po arrat, po gështenja, po këto duhen subvencionu në mënyrë që të hapen punishte të vogla, ku edhe mund të punësohen njerëz, mund të ulin varfnin. Është të mërshme me këtë natyrë të shojsh njerëz që deri aty sa të vujnë edhe për Bukën e Gojës, është të mërshme në të vërdet. është të mërshme kur të shojsh një familjar të knaqen me një bakti që ka aty, sepse e siguron bilmetin, siguron noshta dhe mishin, siguron dhe Bukën. Po duhet të shohin matej, manë një për të manë dhejtë, po duhet edhe këti të kryohen kushtet, të kryohen mundësit. Pra duhet në subvencionime nga shteti. Edhe kështu mund, themi të gjithë kemi thanë që braktisje nga tritë. Po vërtet, kur nuk e gjenë vetën të hikish dikun, do mundosh me gjetë vetën të anë dikun. Kështu që duhen kryu edhe kushtet. Duhen kryu kushtet që përveç punës këtë edhe një aktivitet kulturor, sportiv. Duhet me pa shkollat. Një farë gjendje i kemi mërë. Puka është në veri, dimri është jashtëzakonisht i ftoftë. Po këto shkolla, a kanë ngrofje për dimën? A kanë rrugë? Unë nërëtan mundësie me ndërtimin e rrugës për një balë, me shku të ashti ma shpesh një balë, se edhe një biznesmen ka bërë ca bujtina, me gjithse ne kemi edhe njerëzit tanë atje në i balë, edhe na mirë presin, më thanë që një rrugë, një 15 kilometra gjatësi, ne, më thanë, kemi ba pazar në Gjakovë dhe në Prizren. Pra, është mënyra e komunikimit me Gjakovën dhe Prizrenin edhe tërhjekja turizmit. Kështu që ato zona qoftë, Iballja qoftë, Bugjoni, Berisha, Emziu, ato kanë mundësinën e komunikimit. Sa të shkojnë nga Iballja në Pukë një 60 kilometra, aty për një ora për dy shkon në Gjakov ban pazar, ka shkëmbime tregtie, kështu që ka, jep një hov zhvillimi. Tashim me fol ka shumë,
sepse si që thash natyra është mjaft e pasur, po duhet të shfrytëzo, duhet vëramendje, duhet me ju dhanë kuraje këtyre njerëzve që ta gjejnë veten. Duke ul varfnin, besoj që je shumë më lidhur me vendin tënd. Unë ju falenderoj të gjithëve, falenderoj edhe doktorin që ishte në punë. Faleminderit zoti Mirake për diskutimin tuaj. Zotria atje. Pa. Judge. Jeri ju përshëndes gjithëve. Edhe shokun Sali, i sata filaku që rriti pukës. Bëj prezentimin time. Unë e ti, nuk flas për të tjerë, po unë e ti, si antarë partije që këna qenë dikur, sot socialist demokrat, flas që duhet pranu kritika, autokritika, shokun Sali. Edhe fajet tona, gabimet tona, du t'i përëndojmë para këti publiku, këtu se jene njerës. Nuk jene bakti, nuk jene turm, e egrë. Po jene mish, shok, dëshamir, kumari. Hym, dalim, presim, përqelim njënë tjetën. Në mortën, në dazma, në gzime, në hidhërime, në gjitha. Ku vjene keqja? E keqja e mjeles, shokës talih ti. Pse?
të shkollaj, të qenë shkollë, edhe një mështetje shumë vogël. Bashkia në ka dhonë, ishën 16 bursa për fëmijët tim, i dashin për zëmës, mërshin 8. Ta në qësë ishte i bursa plot, mërshin i dashin 2. Shku në shkollë të lartë. Në shkollë të lartë, pasit e më letrat. Edhe asë një nuk mori nga këto fëmijë më në rrasit pokës. Një kose i kalun kompetencat universiteteve. Mënimi e, jim ashtë që në qoftë se kjo rretë ka ona pushtetit vendore, mërë një së vërisin, për këto fëmijë nevojë, për familjet nevojë, të jepet kompetencë pushtetit vendore, sepse atje në Tiranë ne jemi atë pafusishëm. Ne pjesa tjetër është që edhe në qoftë se ne kena shumë probleme, kërkojmë edhe mbështetjet me to, banesat sociale. Sepse në Tiranë ne shohim atje të shoqata kombëtare e jetimve, është këto shoqata e jetimve, është antor e komisionit ndarjes banesave edhe besimit të fëmijëve. Tu nuk na merret mendimi as i kërkuaj as. Pa mësi se ne kena këto probleme për i ardhjen ne dikush ka punu ka sen antor partije dikush, po kështu ishte rrezimi i asaj periudhe. Këto dy mendime kështë na falënderit. Faleminderit shumë. Po. Të nderuar pjesëmarrës, i nderuar zoti doktor profesor Berisha, mirë se të ka pro zotit bu. Ku hyni ju, zoti Berisha, hynë drita, hynë bashkimi, hynë rinjallja. I shef të burra pukion këtu, që kanë barë kilometra, kilometra për tardhë, dhe për të biseduar si burin me burin këtu në shesh. Ju zoti Berisha kini emër për shumë arsye. Një në arsye të është vitet e veshtirat e vitit 90, ku me një guzim të pashoq bashkë me demokratë të Shqipëris, të Pukës e gjithë Shqipëris, betë transformimin e malë, duke rëzu një klik komuniste dhe duke sill demokracin. Ju, zoti Berisha, kini vlerat veçanta jo vetëm gjatë qeverisë suj, por edhe ku ju ka rëshqit pushteti, ju kini ditur me guzim e maturi të ringehi bilis me e fort se me parë. Zoti Berisha, nërsa atë e prëj, po nuk mund rri pa të thënë. Duhet pranu fakti, zoti Berisha, se treni i Partisë Demokratike ka dalë nga shinat. Pse ka dalë nga shinat? Ka dalë nga shinat se ish drejtusi i lokomotivës e ka nëzirë me qëllim nga shinat. Ishte fatkesi, zoti Berisha, i besut ju, i besum dhe ne. Gjithë sa jenë me këto, kemi votuar për të paullin. Por me një patrupsi të pashës, shkoj dhe bani plane me kundërshtarin të unë politik dhe për interesat e tia, bashkoj voten, bashkoj mendimin dhe e trastoj kauzin e Partisë Demokratike dhe trup të ketë, ja kam thënë për para se lisë për des, para një viti e sa bosh me disa demokratë të tjerë, kanë qenë pra një dhe medjet, dhe trup të ketë. Ri, ardhja juaj në gëzën për faktin si je i vetëmi person, zoti Salebrisha, pa të komentuar,
se s'është nevoja, as nuk ke nevoja për komentet e askujt, por je i vetëmi person që mund ta ringesish Partinë Demokratike dhe ta vnësh një shina. Lokomotiven e ke marrë, drejtimin e ke, edhe nena ke për mrapa. Si mund vi edhe të lutem një minutë. Jo, kam marrë dhe shokve tjera, ma, no, nuk, unë alasem prezentuzu, kështë jam, dore një minutë. Si mund vendoset? Unë nuk jam sëtë për që halë këto për të kërku vene pune, e për të kërku djemët që i kena jo shtetit, e intelektual të këti veni që kanë dalë jo shtetit. Pse kanë dalë ata? Nga kishqivrisja këti, po shteti kanë dalë në emigrim. Unë nuk jam për të kërku zhën personale, por jam që hienat që sëtë janë të drejtu po shtetin vendor aktualisht dhe pu. E patë, si shpa patë, nuk ishte asiloj defekti. Jam shumë i kam tu, kam punohen me, kam qenë punohen si elektrikut, jo kam drejtojnë, atë ishtë drejtojnë tim. Por këte janë të qëllim shtë këta. Pra, du të them, Zoti Brisha, që vetëm ju mund të na udhëhiqni dhe mund të na, si shtë na kje bashkuar, të shtrohna në protesta dhe jo protesta, por në protesta të pak thyshme, të marim buk me veti, domate, qatë kemi aty pa buk, pa ujtërim, krysë aty në dyrë të kryministrisë, në dyrë të pushtetit vendor, dhe ta hekim këtë klik fashiste, që po na pizjokun ditë për ditë, Zoti Berisha. Unë, Zoti Berisha, mendimet e minja i po të helë këtu, më thamë drejten, po i referëm se jo zonja, po zonjuf nuk i dim falni, në është atë e prova. Thash që mund i vetim ju e vënëni trenin në shina të Partisë Demokratike. Berisha, kemi një mal me prova për njërin e qeverisis se pushtetit vendor. Por nuk është momenti për të marrë me të, pasi na se boshku do të balafashohemi në zgjedhjet e arshme të pushtetit vendor. Po me që jam këtu, do të kërkoja një mirësi që pa dyshim ju e realizeni. Do të dëgjohet boza në gjykimin tim, boza do kur të vi për çështje kandidatura, të vlerësohet mendimi i bazë. Në mënyrë që pushteti vendor të bëjë në dur të një personi që të jetë sa më i drejt, të jetë sa më i afruar me komunitetin, të jetë venali dhe mos na importohet nga kush me të thanti në një tjetër. Edhe pa, mos e shumë. Zoti Berisha, unë quhem Mark Përdeda. Jam mirë ditër, me dy fjale, ka mos o vërzet. Jam mirë ditër i vjetër, me origjin 300-400 vjeçare. Trevat ku unë jam lindur, nuk janë ozurpuar nga asnjë fuqi. As në kohën e para 500 vjetëve nuk janë në shokuj, as në kohën e komunizmit, edhe pse e ndau në 5 rrethe e ndau mirë ditën qëllimisht për ta mposhtur, por nuk ka rritë ta mposht. Unë vi për një familje të denohen nga ish regjimi komunist. Stëgjishi im ishte një përstën që në kërëngujtët e viteve 886-887 ka qenë një në rullhecit e mirëdits në këto kërëngujtje. Dhe ka qenë po ai përstën që mirëdita e ka deleguar në lidhën e Prizrenit të vitit 887. Po ashtu më vonë gjyshi Iku. Unë jam si mushka, edhe 2 sekunda. Po kem muri, nuk lëviz. Edhe du të sam, edhe pak sika. Pra dhe i herë, du të sam që, në që gjithë familja ime ka qenë internume, ka qenë e burgosur, ku sotë nuk i di e ashtë ataj zotinja ti, me të drejtë e ka kujtari shëqatës, inderuar,
që e kem atë përball, i kem e dit shumë mirë statistikat që i ka pas, se ka qenë drejtori i kësaj fushë ashtu. Pra du të them, mirë apo ndërprerë ndoshta, Zoti Berisha vetëm ju jeni ai që do ta shpëtoni demokracinë që nuk ka në Shqipëri. Faleminderit. Shumë faleminderit. Ju falni për bestisin. Pa të diskutimin më të gjatë të saj. Do kemi kohë edhe për një diskutim të fundit dhe pastaj do duhet ta mbylli doktor Berisha. Po, zotria atje mbrapa. S'ka gjë. Vetëm prezantoni, ju lutem. Doktor Berisha të përshëndes, mirë se erdhën bukë. Na po këjanë nuk shikojmë si person, si lider që ke nevoj për karrierë. Për këto ke dhanë prova, para shqiptarëve. Ke dhanë prova se ke kryu mas mini. Unë deri në 2013 kam qenë një punë, tash s'kam pretendime si tha gjerë gjithë sepse jam në pension, pra jam krejt vullnetar me plot zemër me Partinë Demokratike dhe me Pushtetin Demokratik që ju do të merrni në ndërzim. Por na po këndë kena nevojë për ty, doktor Berisha. Ju keni aty një stand që thotë Shqipëria në rrezik, është reale, është shumë rrezik. Ndërsa Puka është në rrezik zhdukje totalisht për popullin. Një vend ku nuk do të jetojnë njerëz, nuk i shërben, nuk mund të njihet as si emër. Kjo është komplet për politikat qeverisëse ekonomike që kanë ndjek Partia Socialiste me kry rebelin shqiptar në kry kryeministrin Edi Rama. Aja ka fillu vjedhjen në sistem, si shtet me urdhën, që ditën e parë kur ju latë punën, sa për ka shku këzyre. Të gjithë ne e dim sepse energjia elektrike është një malë si çdo malë tjetër. Edhe në kohën tonë duhet të paguash 100%, por ju e keni ditë se ne s'kemi pas aftësi ta paguim 100% dhe keni bën nga një hapëlshim. Aja jo vetëm që kërkoj lekë që nuk i kishin pagu, ata që si kishin pagu dhe ishin shumë, por i futi bërë në përbanka deri në fytë, sa që dhe sot vazhdojnë të pagu ka më të vënesë. Në rrasë sot është energji elektrike që në salek, ata vazhdojnë të pagu 400 prapë, edhe sot, sepse paguin kredit bankore. Nëse ne nuk du me marrë veshtë, letërim, doktor Berisha nuk ka nevoj për veti, në kuptimin jo të financave as gjatë tjetër për karrierë politike. Ky ka plotësue me afsi që ka falë zote nga troni. Ne kime nevoj për doktor Berishën. Ne duhet ta shoqërojmë, ne duhet bashkëpunojmë me doktor Berishën në Partinë Demokratike, ne duhet ta votojmë masivisht Partinë Demokratike. Unë personalisht ju bëj thirrje të gjithë demokratëve të fukës, edhe ato që për një moment kanë ndëngjum, bashkohuni. Të qenë bashkë dhe nuk kemi qenë për i periudhë caktuar më shumë. Tu nda normal që nuk mund bëhemi shumë. Bashkohuni të bëhemi shumë. Doktor, ta prim zoti marr ty e ne me ty në kry. Faleminderit. Faleminderit për diskutimin tuaj, faleminderit për gjithë diskutimet tuaja. Kam dëshirën tani t'i kaloj fjalën e mbylljes profesor doktor Sali Berishës. Ju falenderoj edhe një herë për mendimet e çmuara që keni dhënë, analizat tuaja realiste. Jam shumë mirënjohës për të gjithë mbështetjen tuaj. Dhe secili prej jush ka shtruar këtu vetëm të vërteta, ka paraqitur një realitet i cili rrjedh nga një kërcënim dhe rrezik madhor i Shqipërisë dhe i Pukës. Kërcënim dhe rrezik i cili nuk ekzistonte 8 vite më parë. Unë nuk them se ishim pa probleme 8 vite më parë, plot probleme kishim. Por, përsëri, nga viti 2007 deri në vitin 2014, në këtë vend, popullata u rrit nga vitin vit. Edhe ky është grafik i Institutit Statistikave. Kishte shpresë, kishte dinamik. Rritja e popullatës nga vitin vit dhe rikthimi, që është e vërteta, mbi 180.000
emigrant, fillon të investojnë, erdhen të investojnë veçanërisht në zonat e jugut. Ishte një besim tek Shqipëria, ishte shpresë dhe dëshmonte për mundësitë dhe potencialet e saj. Nuk dua as pak, as të lavdrohem, as të mburrem me ato me 7 vitet por ama. I përmend këtu thjesht në funksion të asaj se cilat janë mundësitë e Shqipërisë. Në 8 vite ne mbi dyfishuam rrogat, pensionet, siç e dini, ndërtuam mbi 11.000 kilometra rrugë në të gjithë Shqipërinë, disa qindra në Pukë, Tropoj dhe në këto rrethe, rindërtuam mbi 1.000 sa shkolla, shtrim internetin dhe ngritëm dhe një infrastrukturë digitale, nuk e përfundum. Unë jam i vendishëm në Pukë mbetëm edhe një seri rrugësh pa asfaltuar, po që ishin të domosdoshme. Ne në 2005-2013 kemi investuar në fshatin shqiptar 3.2 miliard euro. Dhe ato po thuj se nuk duken. Ato janë rrugë, fshati, rrugë rurale, shkolla, në i... Po pse kjo? Sepse fshati ishte një gjenje jashtë zakonisht të prapambetu. Dhe se vend të zhvilluar, pa fshat të zhvilluar nuk ka. Dhe se një qeveri që punon për të krijuar mundësi qytetarëve të saj që të krijojnë të mira për veten e tyre dhe për vendin, duhet të krijojë disa kushte bazë, infrastrukturën. Pra, Shqipëria ishte një vend shpresë. Nga 2013-a gjerëso, nga 2014-a, nga Shqipëria janë larguar 724.417 shqiptar vetëm në Bashkimin Evropian. Pa llogaritur sa kanë shkuar në Kanada, në Shtetet Bashkuara, në Norvegji, Zvicër dhe vende tjera. Sepse janë ndjekur politika çpopullimi. Ju e thatë atë të energjisë. Po mor zotri. Një qeveri e votuar nga populli është e detyruar në kodin moral të një vendit lirë të siguroj qytetarëve ujë, dritat, kafshatën, energjinë. Dhe sigurisht ti siguroje gjitha këto ishte e pamundur. Por dhe të arrestosh 22.000 vetë, si shbërje dirama për faturat e dritave, ju garantoj se nuk ka diktator në tokë, mbi tokë që ka bërë këte. Jo. Ja u themun ju statistikën. Enver Hoxha në vitin 1926 ka arrestuar për qëllime politike 16.000 shqiptarë në vit. Edi Rama 22.000 për drita. Dhe në tërsi njerës që s'kishin mundësi t'i paguanin. Dhe ashtë këte shembul, mund t'u japë shumë shembul, po marim ndimin ekonomike. Me një trënd lapsit hoqin qarkun e kuksit 20.000 familje. Pse? Se kishte një televizor që ja kishtë dërgu dikush. Apo një diçka tjetër. Një qëndrim çnjërzor. Por, ajo është një shkurë e cila na shërben thjesht si një bazë sigurie se ne në të ardhmen
mund ta transformojmë me shpejtësi këtë situatë. Të gjithë po flasim për vështërsi të mëdha që zbresin gjerë në nivel në kafshatës. Pa ka Shqipëria mundësi sot që asnjë shqiptar të mos ketë problem kafshatën, ja u them unë 100% ka. Shqipëria sot mund të përcaktoj që nesër minimumin jetik. Çfarë do të thotë minimum jetik? Nuk do të thotë ndihme ekonomike, nuk do të thotë rroga minimale, por do të thotë që çdo shqiptar të marrë në muaj aq sa i duhet për të ushqyer, për ilaçet, për të veshur. Dhe s'kërkon asgjë tjetër, vetëm një shpërndarje të ndershme, të drejtë. Pra, duhet, më falë, e ke drejt, ajo logaritet. Jo, ta them unë shifrën ty. Ta them shifrën, ajo logaritet. Por sa do që tjetë, mundësia është e plot. Jo, nuk ka nevojë sa në Gjermani. Ajo logaritet, më falë, në momentin e ardhjes në pushtet, ajo do logaritet dhe unë zotohem këtu ju, se do vendoset minimum jetik. Ajo që quhet ndihmë ekonomike do zëvendësohet për minimum jetik. Dhe është plotësisht e mundshme. Është 100% e mundshme. S'kërkon asgjë tjetër. Vetëm ndjeja njerëzore se potencialet ekzistojnë të gjitha. S'pari, së dyti. Sigurisht që ne do bëjmë gjithçka që atë të shfrytëzojmë çdo potencial që kemi për begatim në qytetarëve shqiptarë. Të gjithë po marrim pukën si është sot, por garantoj që puka ka një potencial shumë të madh turistik, që ju e dini më mirë se unë. Ka një potencial shumë të madh në dru frutor, në rorë, dhe ne patëm një projekt arrorsh, në që ofse u kujtohet, u zhduk, në Blegtori. Si doja bëj, ka një rënje dramatike, nga viti 2018 gjërësot, janë paksue, lopt, dhit, derat, dhe delet, me 680.000 kokë. 680.000. A mund të shtohen me shpejtësi? Por, si të thaj, unë nuk them se ne do subvencionojmë qenin do të në shpi, po do subvencionojmë gjdo lop, gjdo dele, gjdo derë, gjdo dhi. Dhe ne kemi vendosëm për kohën që ishim një sistem subvencionit e cilin do të ashtrim tani në gjdo prodhim bujqësor dhe blektoral. Dhe kjo do të thot të shfrytëzojmë potencialet tona. Ka patur një projekt për mbjelljen e disa milion drur. Projekti do t'i kthehem. Aty ku është të mundur do mbjellim dru frutor. Aty ku nuk është të mundur dru frutor do mbjellim lisa dhe pish drujtë të tjerë. Por puka pyet i ka një potencial të jashtëzakonshëm. Dhe vetëm me çfarë bëri ky? Ju e dini, i shkriu inspektoriatet pyjore. Komplet. I la pa zot pyet. Pas një gjë. Pra do i rikthemi potencialeve që ka çdo rreth. U fol këtu për shkollimin e fëmijëve. Ne transformuam gjendjen e shkollimit. Në çka kuptim? Ja u jap shifrat këtu. Në vitin
2005 ne kishim 12 student për 1000 banor. Në 2013 ne kishim 50 student për 1000 banor. Në vitin 2005 kishim 67% maturantëve që ndiqnin në mfali, të nëzatëve që marrin shkollat 9-vjeçare vazhdonin në gjimnazin. Dhe po studionim, ta bëjmë të detyruar gjimnazin, apo ta nëzisim, e nëzitem, kemi arritë 90%, sot përsëri karën. Ne do bëjmë gjithçka për shkollimin. Por çfarë bëri ky zotria që është në pushtet? Vuri shpatën mbi të gjithë fëmijët e zonave më të varfra të vendit. E lëvizi mesataren nga 6 që ishte e çoi në 6.5-7. Mesatarja e gjitha rrethëve rurale të vendit nuk e ka kur shtatën. Tirana po, qytetet po, se janë kushte tjera. Pra, ne do kthehemi tek arsimi masiv dhe shkolla masive. Kjo është e domosdoshme dhe çdo vend i lirë e ka këtë. Sot studenti i Gjermani, pavarësisht se familja e tij ka të ardhura 6-8 herë më shumë se një familje shqiptare, shkollohet me një tarif 3 herë më të lirë se studenti shqiptar. 3 herë më të lirë. Ne do i rikthehemi. Do bëjmë gjithçka për shkollimin e fëmijëve. Tu ka një politik, sepse e vërteta, të gjitha këto në thelb kanë qëndrimin ndaj qenjes kombëtare. Se një njeri që e shef që kombi i tij po paksohet në këtë mënyrë me kaq shpejtësi, e shef se brenda 7 viteve kanë ik 26% e popullatës. Normalisht në qofë se ndjen vetën shqiptar, në qofë se ndjen gjën më të pakt për këtë vend dhe për këtë komb, do bëndë të gjithë shka për të analuar, për të blokuar këtë situatë. Dhe ka mekanizma, plotësisht, ka mekanizma qofë duke nërhyn demografi e tjerë tjerë më radhë. Kurse kjo jo, kjo mbron interesa serbe, kjo mbron interesa serbe në Shqipëri. Do më falni, po e marrim parë. Çfarë është Ballkani i hapur? Është sundimi i Serbisë mbi rajonin. Por po e lëm fjalën sundim. Po marrim prodhimet. Serbia i ka dhënë historikisht edhe sot i jep fermerit një ndim të paktën 100 herë më të madhe se Shqipëria. Të paktën, minimumi. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që fermeri serb mund ta shes prodhimin me një shpim shumë më të lirë për të mbytur prodhimin e fermerit shqiptar. Dhe prandaj po therrën lopt. Dhe prandaj po lihen fushat djerë. Sepse importet serbe në Shqipëri brenda një viti e gjysëm janë rritur 250 herë. 250 herë. Po marr anën tjetër. Çfarë bëri ky me këtë Ballkanin e hapur? Përpiqet të demonizojë Kosovën. Albin Kurti po mbron interesin kombëtar. Jo vetëm të Kosovës, por të shqiptarëve. Se nuk po bëhet bashkautor në një nismë antishqiptare serbe. Çfarë tha Vučići kur firmosën Novi Sad? 3 ditë mbrapa dha intervista, kjo është Jugoslavia e vjetër plus Shqipërinë. Hap të asaj. Dhe ky, si vla me cilin, si vla me atë i cilin nuk njef krime që janë kryen në Kosovë, si vla me atë që ka qenë ministër propagande i cili deklaron dhe se për çdo serb të vrarë duhet vriten 100 musliman. Doktrinar genocidi.
Ky është kryeministri ynë. Dhe tani është i vetmi përveç Lukashenkos që thotë mos i kërkoni Serbisë të zbatojë sanksionet e Rusisë. Po ka shpërfytyrim më të madh, ka antishqiptarizëm më të madh. Një kryeministër shqiptar bëhet avokat i Beogradit që ndihmon Rusinë. Ju diskutuat me drejt disa probleme të Partisë Demokratike. Partia Demokratike kaloi një situatë të pashembull ndonjëherë. Të pashembull. Por në drejtën e saj ajo sot është në këmbë. Është e fuqishme, shtat korriku dëshmoj se ajo është opozitë me forcë së kurrë. Tani del problemi i unë në mënyrë të përsëritur kisha thënë sepse ky ish kryetar është pengi Edi Ramës. Dhe një nga aktet më të shëmtuara të Edi Ramës ndaj Shqipërisë ishte marrja pengë kreut të opozitës. Dhe de facto lënia e vendit pa opozitë. Por kjo situatë mori fund. Lidhur me financimin, unë të sqaroj ju, që të gjithë ta dini. Nuk ka një parti politike që të ketë kontribute historike më shumë se Partia Demokratike për lidhjen e Shqipërisë me Perëndimin, Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara, me NATO-n. Nuk ka një parti politike tjetër që të ketë punuar me eficiencë dhe suksesin më të madh kundër interesave ruse në rajon. Dëshmia më thjellët është tapi. Dhe t'jeni të sigurt që Shqipëria në atë projekt të një rëndësie jetike, të një rëndësie shumë të madhe energjetike për Europën, qeveria e Partisë Demokratike ka luajtur një rol parësor. Ne rusë dy shekuj kanë punuar kundër nesh, ne qëndrojmë në drejtën tonë dhe nuk mund pranojmë kurrë të flirtojmë me ta. Del dokumenti, po kush e mbrojti, çfarë bëri Edi Rama? Me datën 3 mars të vitit 2018, Edi Rama shkruan se ky ka fut duart në xhepat rus, edhe do të dënohet. Kjo punë do hetohet deri në fund. Si e hetoi? E mori peng për zverku. Po absolutisht, do i merri shumë, do dalin gjërat. E mori peng për zverku, në një akt të shëmtur, në një akt antidemokratik, në një akt antikomtar. Dhe tani, natyrisht, çfarë themi ne? Ne, të gjithë demokratë duhet bashkohen, por ata të cilët patën qofë dhe mashtrimin me dvogël, tani e kanë të qartë se kush e kishte në dorë Lulzim Bashën. Dhe s'ka asgjë për bashkët me te. Ndaj dhe sot duhet bashkohemi kurse ati i themi zotri i cili e mohoj. E mohoj prap. Në qofë se e mohon, trego një për një cila është e vërteta. Nga dolen 600 sa mi euro. Si shkun, si ullëtur, sa to janë të gjitha të përshkruara tani. Nuk është me Edi Rama ti mbyll gjërat. Por thuj sqarop për vetën tënde. Akti ti ka qenë 100% personal. Si ka thënë as njeriut, as argëtarit, as kujt, as njeriut në Parti Demokratike. Së fundi, ne kemi një armik për para, dhe kjo është armik, kjo armik është Edi Rama. Natyrisht, ne nuk vinë pushtet me dhunë, por me një kryngritje paqësore ne duhet të nxjerrim nga pushteti atë. Dhe jam 100% dakord, në qofë se ne e lejojmë këtë armik, që dhunon lirit tona, që dhunon votën,
që dhunon interesin ton kombëtar, Shqipëria do zhbëhet. Kombi shqiptar do zhbëhet. Shoqëria jonë do zhbëhet. Dhe ne këtë s'do ta pranojmë kur. Ndaj, të bëjmë gjithçka, të bashkohemi njëri me tjetrin, të bashkohemi me të gjithë shqiptarët patriot, avdetar, të cilët e kuptojnë se ky vend nuk është për të braktisë, po ky është një vend i bekuar, në mënyrë që të shpëtojmë nga ky regjim i cili në shumë aspekte te i kalon çdo pushtim që ka njohur Shqipëria në shumë kohra. Faleminderit shumë, rroft Puka, rroft Shqipëria.